Ja sam iskoristio priliku. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić njoftoi përmes një njoftimi në rrjetet sociale zhvillimin e një bisede telefonike me presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara Donald Trump. Sapo përfundova një bisedë me presidentin e sapo zgjedhur amerikan Donald Trump. Biseda ishte e shkëlqyer, me përmbajtje dhe do të thosha shumë e përzemërt. Vučić tha se ndihet mirënjohës ndaj Trump që ai dinte kaq shumë gjëra për Serbinë. Shpreha shpresën time që ai do të vizitoj Serbinë, pasi Serbia ishte vendi ku mbështetja për zgjedhjen e presidentit Trump ishte më e madhja në të gjithë Evropën. Vučić theksoi se Trump e falenderoi për mbështetjen e madhe që ka marrë nga qytetarët e Serbisë, nga populli serb, dhe besoi se në periudhën e ardhshme do të kemi mundësi të flasim për përmirësimin e mëtejshëm të marrëdhënieve tona në të gjitha fushat. Jam i sigurt që me mbështetjen e miqve tan dhe me miq nën kuptoi të gjithë rrethin e presidentit Trump, të cilët ishin gjithashtu me të gjatë bisedës son, do të kemi mundësi të bëjmë ai Amerikën e Madhe dhe ne Serbinë një vend të denjë, që mund të bashkëpunojë shumë mirë me Shtetet e Bashkuara.